Mësimi në universitete do të vijojë të zhvillohet online. Kryetaria e Komitetit të Ekspertëve Mira Rakacolli deklaroi se kjo mas do të jetë në fuqi në një afat të pacaktuar, ndërsa nuk përjashtoi kufizime të tjera në ditët në vijim. Mësimi në universitete për shkak të situatës që është do të vazhdojë online edhe për një periudhë në varësi të vlerësimit dinamik që ne do bëjmë. Ka një rëndim të lehtë të situatës, por situata vazhdon të mbetet tërësisht e kontrolluar. Masat të tjera në varësi me zhvillimet ditore, do të shikojmë nëse do të ketë nevojë, nëse do të ndryshojnë numrat më ndryshe, të bëjmë masat të tjera. Por pavarësisht rëndimit të situatës e infektimeve, mbyllja e shkollave nuk është në skenar. Nga ana tjetër, Komiteti Ekspertëve ka hedhur poshtë edhe njëherë akuzat e liderit të opozitës për fshehjen e vdekjeve. Vdekjet raportohen me shumë përgjegjësi nga mjekët të cilët kujdesen deri në fund për shëndetin e pacientit të tyre. Dhe tradicionalisht dhe gjithmonë e kanë plotësuar me shumë përgjegjshmëri edhe me ndjeshmëri shkakun e vdekjes të pacientit. Ndërkohë, drejtoria e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico ka pranuar se ka nivel të shtuar risku dhe se kërkohet bashkëpunimi i qytetarëve. Situata paraqitet në një nivel risku të shtuar për arsye të rritjes së rasteve pozitive ditore, shprehur qartë kjo dhe me rritjen e incidencës 14 ditore. Antarët e Komitetit Teknik të Ekspertëve kanë rrëzuar edhe pretendimet për izaurimin e kapaciteteve spitalore, dhe sipas tyre situata është larg të qenit në kolaps.